Përshëndetje miqtë e mi patriot, ju rrit Zotit gjithë. Atëherë unë këtu kam bërë një formacion të kombëtarës shqiptare. Të them drejtën isha me dy mendje. Një mendje më thoshte që të bëj formacionin sipas mendimit tim. Pra nëse unë do të isha trajneri kombëtar shqiptare në sfidën përballë Polonisë, do të rështoja këtë formacion. Nga një mendje më thotë që të bëj formacionin e mundshëm që Shqipëria mund të luajë. Në them drejtën, parashikimet e Silvinius nuk i bëj dot se nuk kam hyrë në mendjen e tij dhe mendova se gjëja më e mirë është të bëj një formacion sipas mendimit tim, duke llogaritur formën e lojtarëve edhe se si lojtarët janë paraqitur këto kohë të fundit. Atëherë në port kanë zgjedhur Thomas Strakosha. Në qendër të mbrojtjes Arlinda Jeti e Beradzi Pshiti. Në krahun e djathtë të mbrojtjes kam zgjedhur Elsejt Hysen, edhe pse nuk i ka marrë minutat e duara në klubin e Lasios. Besoj që do t'i jap një ndihmë shumë të madhe kombëtarës. Mund të kisha edhe një zgjedhje tjetër, mund të fusa Balliu aty, por Balliu më duket se është lojtar që luan më shumë përpara dhe shkon shumë përpara. Por në këtë ndeshje përballë Polonisë, ne na duan lojtarë që rrinë më shumë mbrapa, se të jemi të fortë edhe në fazën e mbrojtjes. Edhe prandaj kam zgjedhur Hysen sepse është më i talentuar në fazën e mbrojtjes. Në krahun e majt kam zgjedhur Mitajn, nuk besoj që e lund dikush tjetër më mirë atë pozicion. Mitaj është një fat i madh që e kemi në kombëtare. 2 mesfushort e qendrës është Julian Sheu dhe Kristian Aslani. Pak më përpara, pra mbas sulmuesve, është Muçi, i cili ka bërë një paraqitje jashtëzakonisht mirë në kampionatin turk. Në sulm kam bërë këtë zgjedhje. Në krahun e djathtë Armando Broja. E kam parë në disa ndeshje në vertikalizimet e tij, ato driblimet dhe futja e topave në zonë është vërtet fantastike dhe i besoj këtij lojtari. Broja është një lojtar i talentuar, është një lojtar që gjithmonë presim nga ai njeri dhe besoj se këto 2 ndeshje ai do ta tregojë veten. Në krahun e majt kam zgjedhur Arber Hoxhën, një lojtar i jashtëzakonshëm, driblime, vertikalizime në zonë dhe e kemi parë shpesh se shkon deri në vind fundore. Ndërsa në qendër të sulmit mendoj që Mirtozoni do ta bëj më mirë, duke parë edhe mungesat e Rejmanajt, pra nuk kemi një pikë për qendër sulmuesi, një pikë kryesore ku më çuar topat për shembull për të nisur, por unë mendoj që Mirtozoni e bën shumë mirë atë. Është në një rol fals, një sulmues fals po ta llogarisim, sepse nuk është sulmues qendër, por kam besim te ai.